Do të flasim për një nga zhvillimet kryesore të orëve të fundit që bëhet fjalë dhe për ndalimin e punës nga ana e kontrollorëve të kullës së vrojtimit në aeroportin ndërkombëtar Nën Tereza në Shqipëri. E ndërsa duket se ka një zgjidhje në fakt e cila përfundimisht do të jetë 100% nesër, por për këtë dhe të tjera do të flasim në këtë moment në një komunikim të drejtë për drejtë me Skype me Etienne Gjafa, i cili është edhe zëvendës ministër infrastrukturës dhe i transporteve. Përshëndetje zoti Gjafa. Përshëndetje. Faleminderit që jeni me ne. Ndalemi pak në situatën e tanishme që po flasim aktuale në aeroportin e Rinasit. Nuk mund temi që ka një normalitet 100%, por në që fazë jemi dhe si po rikuperohet gjithçka e bllokuar? Siç jeni edhe ju, ka pasur një problematik ekstreme e shkaktuar nga greva e kontrollorëve të trafikut, një greve e cila është tërësisht e paligjshme dhe bën madje një çmim të sigurisë. Greve cila e ka përballur Verin dhe strukturat për katë civilizore me zgjedhje shumë të vështirë, por, si që kam thënë disa herë të tjera, ne na duhet në pa tjetër të zbatojmë ligj. Gatje nga momenti i parë kur janë ndërprerë fluturimet për shkak të mungesës së kontrollorëve, por jeke për të plotësuar vendet, për të mundësuar kthimin në normalitet të trafikut dhe qarkullimit ajror, deri tani është arritur kjo deri në një farë pike, pra turimet e emergjencës për arsye shëndetësore, ushtarake apo shërbimet tjera emergjente janë funksionale dhe nga nesër në mëngjes është zgjedhur një zgjidhje më e qëndrueshme, kur do të kemi rikthimin edhe të fluturimeve për avion civil dhe do të kemi kthimin e transportit normal të personave dhe të madhrave drejt Shqipërisë, pra do të kemi një kthim në normalitet të qarkullimit ajror. Nga ana tjetër, kemi të bëjmë në këtë rast me një krizë të shkaktuar, të krijuar për qëllimet të saktuara politike dhe kjo është një situatë tërësisht jo normale me cilët do duhet të merren dhe angazhohen të gjithë organet të kace të hetimit. Ndërkohë, zoti Gjafaj, kontrollorët të cilët bojkotuan punën e tyre janë zëvendësuar ndërkohë nga kontrollor të tjerë, por të huaj, jeni mbështetur nga partnerë tham të Shqipërisë ndërkombëtar, pra të shteteve ndërkombëtare. A mund na thoni se cili shtet ju ndihmoi dhe nga kanë ardhur kontrollorët që zëvendësuan ata shqiptarët? Besoj se gjithë procedura do të bëhet shumë e qartë në ka marrëveshje specifike me vendeve të ndryshme për të mbuluar situatat e krizave në lidhje me kontrollorët e trafikut ajror. Situata në cilat vendet, qoftë në nivel multilateral, qoftë në nivel bilateral, marrin përsipër të ndihmojnë partnerët e tyre për të zgjidhur krizat, të cilat mund të ndodhin si pasojë e pandemisë apo për shkaqe të tjera që nuk kanë të bëjnë me mbarvajtjen normale të punës. Për krizat të sa i disura, të sa i juara, kjo në rastin aktual, sigurisht ne kemi përdorur të gjitha mekanizmat që disponon shteti, gjithë mekanizmat që disponojmë në bazë të marrëveshjeve dypalëshe, por unë besoj që sot më shumë se kur, pas kësaj krize ekstreme e cila e çon vendin në një terr të thellë, që është një krizë për imazhin e Shqipërisë, është një krizë që ka peshuar në xhepat e shqiptarëve, që është një krizë që ka dëmtuar sipërmarrjen dhe ekonominë. Unë nuk besoj se pyetja është nga cila kompsi janë kontrollorët e rinj apo si e kanë emrin ata. Janë të gjithë të certifikuar në bazë të gjithë rregulloreve të Eurokontrollit dhe kjo është ajo që duhet na konteksti. Zoti Gjafaj. Asnjë tjetër konteksti nuk ka lidhje me situatën. Situata është situatë që ka të bëjë me sigurinë kombëtare. Dhe të gjithë ata që janë kontrollorët në pull aktualisht, emrat e cilëve unë nuk i di, por mund t'ju them që të gjithë disponojnë certifikata të sigurisë sipas Eurokontrollit dhe gjithë instancave të tjera ndërkombëtare. Ajo që është shqetësuese në këtë rast është që për arsye politike, më pak më shumë se 2 javë përpara zgjedhjeve, vendi është çuar përsëri për herën e disa sajt në prag të humnerës për arsye politike. Kjo në fakt është ajo problematikë që duhet na shqetësojë të gjithëve, jo vetëm qeverinë, jo vetëm autoritetet, por edhe atë që quhet shteti i katërt dhe sigurisht të gjithë publikun. Përse? Dhe përse tani? Se kjo ka qenë një negociatë që ka vijuar me popullorët, një moment caktuar të janë tërhequr, dhe besojnë që në orët në vijim dhe në ditët e vijim do të vazhdojnë të shfaqen fakte të reja të kësaj që në fakt është një tentativë tjetër për të inskenuar një krizë të paqen dhe një problematikë e cila besoj që tani këtë mirë kuptoni që nuk është një krizë normale dhe që nuk është situatë as pak
pak normal. Po. Ndërkohë, zoti Gjafaj, jemi në këtë kuadër tashmë që kryen vetëm disa fluturime esenciale, e ndërsa kemi edhe qytetarë të cilët kanë qenë në pritje ditën e djeshme, por edhe sot për të realizuar fluturimet e tyre. Si do të organizohet duke filluar nga nesër edhe fluturimi i pasagjerëve dhe i udhëtarëve, të cilëve na intereson shumë të japim një përgjigje sepse kanë qenë shumë i lartë dhe interesimi i tyre pranë redaksis tonë. Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë ka qenë punë që në orët e para të ditës së djeshme marrë vesh ekipin. Sigurisht në momentet e para u lajmërua se konte vetëm një kopim për mëkur, pra një demonstrim. Lidhimisht dhe graviteti i situatës ishte deri diku nën kontroll. Ndërkohë që situata aktuale është tërësisht jashtë çdo konteksti normal dhe sigurisht ka dëmtuar kjo qytetar, ka dëmtuar sipërmarrës, shqiptar, tur operator, kompani udhëtimesh, agjenci udhëtim, sigurisht dhe hotel. Konsumator po ashtu. Nga nesër në mëngjes kur i nis fluksi normal i fluturimeve, besoj do të kemi një ndryshim në orarit e tyre për të mundësuar kthimin në shtëpitat të qytetarëve që janë të dëmtuar nga kjo revolta apo proteste panevojshme dhe sigurisht për të siguruar udhëtimin dhe tranzitimin normal të qytetarëve në drejtim të destinacioneve për të cilat ata ishin kishin prenotuar dhe kishin marrë biletat. Besoj që do të normalizohet brenda pak ditëve sepse ai është në fakt rrjedha normale se si do të shkojë kjo gjë, pra do të ndahet në një periudhë caktuar me fluturimin duke patur parasysh si kapacitetin e kompanive ajrore, të cilat pakësisht nga pandemia nuk janë në nivelet e tyre maksimale, por si edhe kapacitetin e avionëve që i kanë ndërtuar. Gjitha këto janë duke u llogaritur dhe duke u punuar nga grupi i cili po menaxhon kufizin pranë Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë. Besoj që lajmi më i mirë për gjithë qytetarët është që do të fillojnë nga nesër mëngjes tranzitimet normale dhe udhëtimet normale nga aeroporti i Rinasit. Do të ketë njerëz që do të kontrollojnë hapësirën ajrore të Shqipërisë, do të vijojnë mbikalimet, ulje ngritjet në aeroporti, pra do të kthehet situata e kompanisë në normalitet dhe do të shikohen dhe do të gjenden arsyet e vërteta të kësaj krize dhe faktorët apo aktorët kryesor të saj. Ndërkohë, kontrollorët që u bën pjesë e kësaj greve, le ta quajmë kështu, që ju e konsideroni të palishme, nëse duan të rikthehen në detyrë, do të vijojnë të kenë marrëdhënie institucionale me institucionin apo do t'i shkëpusin ato? Nderuar, unë nuk i konsideroj jashtë. Unë nuk bëj interpretime ligjore. Unë përfaqësoj një institucion i cili zbaton ligj. Është shkruar në ligj, si në kodin e punës, ashtu edhe në kodin penal, neni 293. Se ndërprerja e transportit ajror përbën një trim të natyres veçantë dhe ka dhe dënimin të tatë sa të nuk është i terminologi e shkukur nga unë apo nga organet që unë përtajsoj. Është shkruetur në ligjë, është shkruetur në kod të punës. Do të ketë një tjelim të rësor të situatës të rethanave për kaktusën që quen kriz pa precedent. Duhet kujtojmë që ka ndodhur vetëm 2 herë në historinë të kodës. Spanjë dhe në shtetet e bashkuar dhe ka pasur në 2 rastet masa shumë kristike. Unë besoj që kjo duhet jetë fokus i jonë primar, sigurisht edhe kryeministri dhe ministri Balluk dhe qytetarët e tjera edhe mua kanë bërë thirrje vazhdimisht, qoftë në përmjet kanaleve të drejtë për drejta, qoftë në përmjet mediave që kontrollorët patjetër të ktheheshin në detyrë duke filluar nga sot. Ne shpresojmë që paktën ata që nuk kanë përfshirë në këtë, janë të përfshirë në këtë skenim, marrin përsipër atë që është përgjegjësia e tyre publike, pavarësisht nëse punojnë për kompania aksionere apo për institucion publik, ata të kanë një përgjegjësi madhore para të gjithë qytetarëve dhe ajo përgjegjësi është ajo për cilën janë thirrur legjet që peheshin dhe të rinisin aktivitetin normal. Ndërkohë, zoti Gjafaj, përveç dëmit ekonomik që është theksuar së tepërmi, edhe pse për një bllokim 24 orësh të punës, e cila duhet të rimerret nesër, në fakt ka patur edhe një impakt tjetër, as pak të mirë pezullimi i punës nga ana e kontrollorëve. Si ka ndikuar kjo, qoftë edhe në marrëdhëniet me shtetet e tjera? Nga kjo anë, unë besoj që është bërë një dëm i madh përsëri, dëm i madh dhe i përsëritur me një melodram tragjikomedike që në fakt ka një efekt shumë negativ për popullin shqiptar, për qytetarët shqiptar dhe për imazhin e Shqipërisë. Këto situata nuk ndodhin asnjëherë normalisht. Ka gjithmonë ose situata lufte ose kriza të një lloji tjetër. Ka ndodhur, ju thash,
Në 5 gusht 1981, presidenti Reagan për të arsye ka shkarkuar 11.785 kontrolor të trafik të aeror, duke futur ushtrinë në punë. Pra ka precedent sa i që ndodh për arsye page dhe pa kënaqësie. Dhe ky precedent duhet dihet mirë, ashtu si kodi penal, ashtu si kodi i punës, nga personat që kanë marrë përsipër të organizojnë të grevë. Në fakt, dëmi që është bërë imazhit të Shqipërisë është njëri si që kishin pasur revoltë armatos. Duhet kuptohet që kjo revolt, kjo grev ka shkaqe tërësisht politike, në një kohë tërësisht politike, dhe të gjithë fajtorët do të adresohen nga ligji dhe nga institucionet përkatëse, por e rëndësishme sot është që nga nesër mëngjes do të rikthehen në shërbimet normale. Dhe kjo është në interesin më të madh atë të publikut. Faleminderit shumë, Zoti Xhafaj, që ishit me Report Televizion dhe me Studio Live.